Nzëmës në klasën e 11B në Kolegjin Turgutës Dal Durrës. Këtë vit unë fitova çmimin e dytë në Olimpiadën Kombëtare të Kemisë. Për mendimin tim, çelësi i suksesit është puna e kalodhur, gjithashtu edhe kushtet që të krijohen përreth. Këto kushte unë kam gjetur më së miri në Kolegjin Turgutës Dal. Nga ana tjetër jam mjaft mirënjohës edhe mbështetjes që më kanë dhënë prindrit dhe të afërmit e mi.